Mirë se erdhët në kanalin ton. Sot ju sjellim horoskopin javor për datat 30 qershor deri më 6 korrik 2025, me parashikime të detajuara për dashurinë, punën, shëndetin, si dhe ritualin e javës, numrat me fat dhe ditën më me fat për çdo shenjë. Nëse doni të dini çfarë surprizash ju rezervojnë yjet këtë javë, qëndroni me ne deri në fund. Zemra juaj do e ndjejë menjëherë energjinë e kësaj jave magjike. Dashi 21 mars 19 prill. Financat. Kjo javë sjell mundësi të reja për të rritur të ardhurat përmes iniciativave personale. Mund të merrni një shpërblim ose pagesë të vonuar. Kujdes me shpenzimet impulsive. Këshill, përdor 1% të ardhurave për kursime afatshkurtra. Dashuria, për çiftet, pasion dhe debate të nxehta. Beqarët mund të takojnë dikë interesant në një mjedis të papritur. Puna, mundësi për bashkëpunime të reja. Kujdes me detajet në projekte të reja. Shëndeti, shmang nxitimin dhe lodhjen e tepërt, sidomos në fundjavë. Mbani ritëm të qëndrueshëm dhe ushtrime fizike të lehta si ecje ose yoga. Rituali, djeg një flet dafine me dëshirën tënde të shkruar, tërheq energji të reja. Numrat me fat, 1, 9, 18. Dita me fat e mërkur. Demi 20 prill 20 maj. Financat, qëndrueshmëria financiare mbetet e fortë. Një ofertë për investim ose bashkëpunim ekonomik mund të shfaqet. Bëni kërkime para se të firmosni diçka. Dashuria, javë e ëmbël për çiftet. Beqarët duhet të jenë më të hapur emocionalisht. Puna, një ofertë ose promovim mund të vijë papritur. Shëndeti, trupi kërkon më shumë pushim dhe kujdes ndaj stomakut. Evitoni ngrënien e ushqimeve të rënda në darkë dhe hidratohuni mirë. Emocionale. Rituali, vendos një monedhë në një jastëk për të tërhequr bollëk. Numrat me fat, 6, 14, 22. Dita me fat e premte. Binjakët, 21 maj 20 qershor. Financat, shpenzimet të papritura mund të lindin në shtëpi ose me miq. Megjithatë, një ide kreative mund të sjellë fitime shtesë. Dashuria, komunikimi është çelësi. Beqarët mund të ndihen të pavendosur mes dy personave. Puna, projekte kreative sjellin sukses. Shëndeti. Truri juaj është në maksimum aktiviteti, kujdesuni të pushoni mjaftueshëm dhe të mbani ekuilibrin mes mendjes dhe trupit. Rituali, shkruaj një listë falënderimesh çdo mëngjes, rrit vibracionin pozitiv. Numrat me fat, 3, 5, 17. Dita me fat e martë. Gaforia 21 qershor 22 korrik. Financat, një kthim i parave të pritura apo një borxh i paguar do t'ju jap frymëmarrje. Koha ideale për të riorganizuar buxhetin tuaj personal. Dashuria, ndjenjat thellohen, sidomos nëse jeni në një lidhje të qëndrueshme. Puna, periudhë e mirë për vendime afatgjata. Shëndeti, energjia luhatet. Fokusohuni në mirëqenien emocionale dhe konsumoni më shumë fruta të freskëta. Mbani larg stresin familjar. Rituali, përdor ujë trëndafili për pastrim energjik të fytyrës çdo mëngjes. Numrat me fat, 2, 11, 20. Dita me fat e diel. Luani 23 korrik, 22 gusht. Financat, ndikime pozitive nga bashkëpunime apo projekte që lidhen me teknologjinë dhe rrjetet sociale. Kujdes me huatë. Dashuria, emocione të forta dhe takime pasionante për beqarët. Puna, mundësi për rritje të madhe në karrierë, merr iniciativën. Shëndeti, shkëlqimi juaj i brendshëm rritet, por mos harroni të pushoni. Kujdes me zemrën dhe qarkullimin. Rituali, vendos një kristal citrine mbi tryezën e punës për sukses. Numrat me fat, 8, 12, 29. Dita me fat, e njëjtë. Virgjëresha 23 gusht, 22 shtator. Financat, koha ideale për të zgjidhur një çështje të vjetër financiare. Një bonus ose pagesë shtesë është në horizont. Dashuria, kohë për të rishikuar prioritetet në çift. Beqarët kërkojnë ndjeshmëri dhe thellësi. Puna, projekte të reja kërkojnë përkushtim, por shpërblehen. Shëndeti, merrni pak kohë për relaks. Trupi ka nevojë për qetësi dhe më pak perfeksionizëm. Meditimi dhe frymëmarrja e thellë ju ndihmojnë. Rituali, meditim 5 minuta çdo mëngjes para pasqyrës me afirmime pozitive. Numrat me fat, 4, 10, 21. Dita me fat e hënë. Peshorja 23 shtator 22 tetor. Financat, stabiliteti rritet, por mos u tërhiqni nga tundimet për shpenzime luksi. Një bashkëpunim në çift mund të sjellë të ardhura të reja. Dashuria, romancë dhe ndjenja harmonike. Beqarët ndihen tërheqës dhe magnetik. Puna, marrëveshje të reja sjellin stabilitet financiar. Shëndeti, ruani balancën fizike përmes lëvizjes dhe regjimit të rregullt ushqimor. Mos lini pas dore gjumin cilësor.
Rituali, shkruaj dëshirën në një copë letër roz dhe vendose në portofol. Numrat me fat, 7, 16, 25. Dita me fat, e martë. Akrepi i 23 tetor, 21 nëntor. Financat, kjo javë sjell një përmirësim të dukshëm financiar, sidomos nëse keni punuar në heshtje për një projekt. Dashuria, lidhjet e thella emocionale forcohen. Beqarët të ndjekin intuitën. Puna, mundësi për të nisur një projekt të ri me ndikim afatgjat. Shëndeti, lëvizni më shumë për të shkarkuar stresin dhe mos e mbani brenda tensionin emocional. Një ditë detox do ju ndihmoj shumë. Rituali, djeg një qiri të kush me emrin tënd për vendosmëri dhe pasion. Numrat me fat, 5, 13, 26. Dita me fat, e mërkur. Shigjetari, 22 nëntor, 21 dhjetor. Financat, një investim ose projekt afatshkurtër mund të jap frytet e para. Mund të merrni një ofertë që lidhet me jashtë vendit. Dashuria, flirt dhe pasion për beqarët. Çiftet rifreskojnë marrëdhënien. Puna, një ide që ke pasur prej kohësh merr dritë jeshile. Shëndeti, organizoni ditën me më shumë pushim. Trupi ka nevojë për energji të reja. Ecje në natyrë dhe qëndrim në diell do ju bëj mirë. Rituali, përdor gjethe menteje në çaj për qartësi mendore. Numrat me fat, 6, 15, 30. Dita me fat, e shtunë. Britsjapi, 22 dhjetor, 19 janar. Financat, mund të ndjeni të kufizuar, por mos u dekurajoni, një lajm i mirë financiar vjen nga fundjava. Dashuria, përmirësimi i komunikimit në çift. Beqarët mund të krijojnë lidhje premtuese. Puna, kohë për të planifikuar objektiva afatgjat. Shëndeti, mos e teproni me përgjegjësitë, stresi kronik ndikon te sistemi kockor dhe nervor. Gjeni kohë për veten. Rituali, vendos krip deti në pragun e derës për të larguar energjitë negative. Numrat me fat, 3, 11, 27. Dita me fat, e diel. Ujori, 20 janar, 18 shkurt. Financat, fitime vijnë nga ide të papritura ose projekte të reja. Kujdes me shpenzimet për gjëra jo të domosdoshme. Dashuria, beqarët ndjen të çliruar dhe gati për emocione të reja. Çiftet përjetojnë përmirësim. Puna, ide inovatore marrin vëmendjen e duhur. Shëndeti, risia dhe teknologjia ju tërheqin, por sytë dhe sistemi nervor kanë nevojë për pushim. Shkputuni për disa orë nga ekranet. Rituali, shkruaj një synim në një fletë të kaltër dhe vendose në njastëk. Numrat me fat, 2, 9, 24. Dita me fat, e premte. Peshqit, 19 shkurt, 20 mars. Financat, mund të përfitoni nga ndihma e një personi me ndikim. Një projekt i nisur më parë nis të jap fryte. Dashuria, lidhjet bëhen më të ndjeshme. Beqarët gjejnë përputhje shpirtërore. Puna, koha për të ndjekur një pasion të vjetër. Shëndeti, energjitë emocionale ndikojnë drejt për drejt në trupin tuaj. Meditoni, dëgjoni muzikë të qetë dhe konsumoni më shumë ujë. Rituali, laj fytyrën çdo mëngjes me ujë të ftohtë dhe thuaj 3 herë më ndihmo univers. Numrat me fat, 7, 19, 28. Dita me fat, e hënë. Faleminderit që qëndruat me ne deri në fund. Nëse ju pëlqeu ky horoskop, mos harroni të bëni like. Të abonoheni në kanalin ton për të mos humbur parashikimet javore, mujore dhe ritualet speciale. Dhe ta shpërndani këtë video me miqtë tuaj që duan të dinë më shumë për veten dhe për yjet. Derisa të takohemi javën tjetër, ju urojmë një javë me fat, dashuri dhe dritë.